Analisti kreshnik Spahiu thot se gjykimi i Berishës duhet të jetë një standard. Ai e krahason çështjen me atë të Sajmir Tahirit ku thot se as drejtësia, as prokuroria, as politika nuk po mbajnë të njëjtin standard. Sipas tij, që nga 1919-a shkojnë në burg të gjithë kryeministrat që kanë qeverisur, përfshirë këtu edhe Edi Ramën i cili do të procedohet. Sipas tij, Berisha nuk do të bëjë asnjë ditë burg, por qëllimi është që ta largojnë nga politika.